Përshëndetje të nderuar miq, përshëndetje të dashur ndjekës të kanalit Monitor TV. Ja ku po takohemi sërish së bashku ditën e sotme për të sjellur pranë jush një ngjarje që në fakt ka marrë viralitet të mahnitshëm në rrjetin social TikTok. Do të ndalojmë tek një video. Do bëjmë shpjegimin e një videos që po bën shpërndarje të mëdha në rrjetin social, e cila quhet si padrejtësi kundër drejt gjestit. Nga shtëpia e Big Brother VIP Albania 2 ka dalë një video ku Egli Tako flet në dhomën e rrëfimit dhe gjesti nga mbrapa derës po e përgjon Eglin. Unë e di shumë mirë që nga teknika e Big Brotherit nuk munden të kapin çdo moment për të mos u ikur sekondi. Gjesti është i pakapshëm, ku është në dhomë, ku është në dhomën e gjumit, ku është në korridor, ku është në verandë. Ndoshta edhe teknikët nuk arrin dot ta selektojnë me njëherë kamerën për ta hequr prej të gjesti, po ja që ka ndodhur që të bëhet publike një zënkë që Egli ka me produksionin në dhomën e rrëfimit, duke që Egli është shumë i inatosur me gjestin, ku gjesti e ndëgjon nga jashtë. Tani unë kam bërë një kronologji të kësaj ngjarjes për ta sjellur pranë jush edhe për ta diskutuar së bashku. Shtëpia e Big Brother VIP është e mbështjellë me një atmosferë relativisht të qetë. Banorët janë të shpërndar, ka qenë ora 22. Nëpër ambiente, disa janë në obor duke bërë shaka, të tjerët në kuzhinë duke përgatitur një vak të vonë. Në dhomën e ndenjës dhe zëri i televizorit mbulon bisedat e përgjumura të banorëve. Do thënë zëri që ne e dëgjojmë. Në këtë moment vllau i madh fton Eglin në dhomën e rrëfimit. Ajo ngrihet qetësisht, pa koment, me një frym serioze. Nuk thot asnjë fjalë dhe largohet duke kaluar pranë gjestit, i cili në atë çast ndodhej në korridor. Do thënë gjesti po ndodhej aty kur Eglin e thërritën në dhomën e rrëfimit. Pasi Egli mbylli derën e dhomës, kamerat kthehen sërish në obor për disa sekonda. Ndërkohë, pa paralajmërim, gjesti del nga dhoma e ndenjës, hedh një sy përreth dhe niset ngadalë nëpër korridorin që të çon tek dhoma e rrëfimit. Ecën me hapa të qetë, por me një kuriozitet të dukshëm. Afrohet para derës dhe me një lëvizje të ngadalt vendos veshin pas derës të dhomës së rrëfimit. Kamera e fikson në atë pozicion për disa sekonda, ai nuk e kupton dhe kamera në fakt edhe produksioni nuk e kuptojnë që mikrofoni i tij është aktiv edhe bërtima e Egli dëgjoheshte shumë. Mikrofoni i gjestit filloi të përçon zëra të paqarta. Në transmetimin live, publiku dëgjon fillimisht disa zëra të pakuptueshëm, por pastaj befas një zë femre ngrihet ndjeshëm. Është Egli, e cila sipas të gjitha gjasave është në një bisedë emocionale me vllaun e madh. Ajo nuk është duke qarë, por zëri i saj i dridhej nga inati edhe nga zhgënjimi. Fjalët që arrin të kapen nga mikrofoni janë të drejtpërdrejta dhe akuzuese. Ky zotëri që bën sikur vepron në këtë shtëpi për të më nxjerrë edhe më keq, ky që hiqet sikur është më i miri i shtëpisë, por në fakt është më manipuluesi, ky zotëri që gjithë ditën vjen rotull e më vën në siklet, tani më nxjerr mua se unë bëj lojra të ndyra, do t'i del fytyra e vërtet. Paktën kështu ishin fjalët që Egli thonte, që unë nuk munde më thonte të toleroj, unë nuk munde më, unë do veproj, dhe më thënë ishin këto. Zëri i saj ngrihet akoma më shumë dhe dëgjohet një zhurmë e lehtë sikur ajo është ngritur në këmbë dhe po bërtiste. Në moment që tensioni sa vjen e shtohet, produksioni ndërpret pamjen nga korridori, ku ishte gjesti dhe përgjonte në dhomën e rrëfimit, duke çuar kamerat në dhomën e gjumit, ku disa nga banorët janë shtrirë. Disa shikonin drejt kamerës me shprehje të habitur, si të ndërgjegjshëm që diçka po ndodh jashtë dhomës, nga që
Egli sigurisht nuk e ka mbyllur derën tjetër të dhomës së rrëfimit dhe dëgjoheshte çuditërisht dëgjoheshte shumë. Menjëherë pas këtij momenti në Instagram, në TikTok janë mbushur me video dhe reagime të shpejta. Hashtagët Gjesti Egli Big Brother 4 janë bërë trend për pak minuta. Disa komente të fansave kanë qenë të shumta dhe të ngarkuar emocionalisht. Po si të vit turp, Gjesti ke shku me përgju si një fëmijë i vogël, Egli s'përballon dot më, ajo po aktron, ajo është debile. Kamerat ndruan se Egli i tha shumë të vërteta për Gjestin, e censuruan direkt. Pse s'na lan ta dëgjojmë të gjithën, ç'fofshe produksioni. Dhe këto kanë qenë më së shumti komentet e fansave të ndjekësve, të cilët në një mënyrë filluan të reagojnë për këtë ngjarje. Dera e dhomës hapet me zhurmë të lehtë, Egli del me sy të skuqur pak nga dhoma dhe acaruar, ndoshta nga lotët, ndoshta nga inati, dhe ecën drejt kuzhinës pa i hedhur asnjë shikim Gjestit, i cili është tani në cep të korridorit duke luajtur me shishen që e kishte në dorë. Kamerat e ndjekin Eglin me kujdes, ajo ulet në verandë, merr një cigare dhe nuk flet me askënd. Disa prej banorëve e vërejnë sjelljen e saj të çuditshme, por askush nuk i flet. Gjesti pas një pauze të gjatë, domethënë në këtë gjë, i afrohet Danjës tek pjesa e verandës edhe nis një bisedë të ulët. Ai përpiqet të duket i qetë, por me një pikpyetje të madhe dhe shikimi i ikën shpesh drejt Eglit. Nga lëvizjet edhe buzët kuptohet se po flet për atë se ai çfarë kishte dëgjuar, edhe pse kishte ndërhyrje që Gjesti kujdes mikrofonin. Tani, disa faqe kanë hedhur disa analiza për këtë format dhe disa teori. Për shembull thonë, Egli ka shprehur shqetësimin e saj ndaj Gjestit që në javët e kaluara. Disa klipet më hershëm tregojnë sjelljen pasive, agresive të tij ndaj saj. Më pas, në rrëfimin e saj të mëparshëm, Egli kishte thënë nuk më pëlqen kur dikush flet pas krave të mi e pastaj më buzëqesh në sy. Diskutimet thellohen, një pjesë e publikut mbështet Eglin dhe kërkon që produksioni të publikojë pjesën e plot të rrëfimit të saj, që besoj që produksioni do të jetë transparent, të shtunën në Prime do ta publikon këtë zënkat që ka patur Gjesti me Eglin, dhe në pjesë të këtyre zënkave do ta publikon dhe këtë pjesën nga dhoma e rrëfimit, sepse më patjetër e ka të qartësoj publikun. Të tjerët mbrojnë Gjestin dhe thonë se Egli është xheloze për raportin e tij me banorët e tjerë. Askush nuk e di çfarë është thënë saktësisht në dhomën e rrëfimit, por një gjë është e qartë. Diçka është të thyer mes Eglit edhe Gjestit, dhe ajo që dikur dukej si një marrëdhënie e rezervuar, tani më ka marrë drejtim krejtësisht tjetër. Por unë dua të jap një qëndrimin tim në këtë situatë. Dhoma e rrëfimit erdhi pas një zënke që Gjesti pati me Eglin. Dhe unë mendoj që Egli përdori një lloj diskutimi me Gjestin që ishte shumë i ashpër, shumë nervoz, shumë acarues. Unë çdo gjë e mbështes te Egli dhe ka të drejtë të ruan dinjitetin e saj, moralin e saj, veten e saj, ka të drejtë të luftoj që asnjë banor të mos mundet dot të përfitoj qoftë një 0.1% nga loja e saj, domethënë fare hiç. Gjithçka ka të drejtë në këtë mes, por mënyrën se si Egli eskalon nga qetësia në një acar të paimagjinueshëm, domethënë ndodhen gjithçka në 2 sekonda, unë mendoj që ose është drejtësia që kaq shumë e vret Eglin dhe Egli nuk mund ta duroj dot pa drejtësinë, që në syrin e saj duket pa drejtësi, ose është një inat i mëhershëm, të cilin tashmë ajo po e shpreh në shtëpi. Por nga mënyra se si Egli vepron dhe nga mënyra se si Egli po i thot përgjigjet, janë ato shpirtrat e pastër të cilët duan të bëjnë drejtësinë, por nuk e arrin dot. Dhe mendoj që kjo zënka në dhomën e rrëfimit erdhi pas një situate jashtë që Gjesti dhe Egli po grindeshin shumë, edhe Egli këtë inatin, këtë nervozën,
shkoi dhe vazhdoi në dhomën e rrëfimit për diskutimin që ndodhte në dhomën e gjumit. Dhe nuk kishte diçka tjetër për te kësaj, sepse ka ca fjalë që thuan që Egli bashkëpunon me produksionin për të ulë gjestin, për të arrëzuar gjestin, nuk më duket ashtu, por ishte një zinxhir i asaj që ndodhi dhe kjo inatin e saj shkoi e shpreu më shumë në dhomën e rrëfimit. Doja të bëj një sqarim rreth kësaj bisede, por unë jam shumë i sigurt që të shtunën në Prime vllau i madh do të nxjerrën këtë copës për të qartësuar komplet publikun.